Kontroll. E ti boll baklava e kadaif. Mos më shumë, shumë, shumë. Baklava kadaif. Tani do të ta nxihet. Këto baklava. E portugol, jo. Apo kadaif. 2 në 1 jam unë. Ë? Po jo në kuptimin e dallaverave. Jo, Do me thënë më ti do të je kuptu ajo se- kështu petat e Jo, baklavas jo, me e- kadaif brenda. Keq, keq. Jo, ky i ka bo që ato, keq që ato sen i ka posë momentale. Po tash se kur nuk ka njerë problem me dikën, Po merret fare me ato. E, po, e shpjegoj bëll mirë, edhe fuli shumë mirë. Shumë rregull e mirë. Ti mu po pi ajrit, po vjen edhe po më thu pa pas asnjë arsye, po edhe unë ta çoj selamin. Po jo në lidhje me ty, po veç ta çoj një selam e ta bë me dije që çka Tash nëse, problemi me ty. nëse thot ky cillon strategjia jote ose atina, e është me dhonë mendim, okej. Ky nuk ka dhonë deri tani mendim. Ky gjithë ka reagu në situata momentale që kanë eskadu edhe që aty ja kanë qitë videon, a vëdi. Po. E që aty e shpjegoj, se ky deri tani është më konë edhe strategjia atina mos me dhonë mendime. E të kuptu për më konë confused. Krejt logjike në konë. Unë s'bëj gjana. Unë e kom kuptu pse qysh e ka bon këtë te Ajo në shumës në tavolina, ato këtë dynjaja, këtë shqiptaria, këtë ku janë kusion, ato e kanë miratu. Ku ke pati? Unë e ha dy herë, tre. Hajde në punën e moshës, në comës, nuk kom nevojë kërkush me më respektu, tu me përjashtime. Se mo e kom pas asati. Edhe në rregull jemi. Kalkulimet unë i kom me beton. Nuk ka shans të rike me gabu. Heq. E kom pas asati. Po ti unë e ha buk, na hajmë buk. Edhe unë jam në mes. Bam njoni mëson me dy dur sofrës, bam tjetri mëson nanën tjetër, edhe unë atë s'ka ti, unë mirë kur s'jam çu për pjatat për turini m'ja u dhonë. Edhe unë çka, unë ki me met mi thonë mos e bë, kur para vetit e kom një jo njeri. Njeri që është njeri që ka tru, nuk e bën atë veprim. Po lej pa muhabetit. Gjithë ditën folin për Zotin këtu dhe përmendin Zotin. Jo, jo, Zotin me e përmend, që aty është, pri që aty fillon edukata, ti kur nuk e respekton ushqimin, kur i mëson tavolinës ku ka trosh, ka, u kry muhabeti. S'ka mundë që me vazhdu ma një muhabet. Se e shoh që kom të baj me naj debil, kështu të momentit që e kom afër edhe, kërkush nuk, as nuk kontrareplikoj në atë aspekt, se s'ka pse. Se kur hahet buk, krejt e mshelin turinin, hajnë buk, qohesh pi sofrës, i fshin që ato troshka, dil fol, është vendi ku e qenë njeri qarapën. Po jo në sofër. Ata kur s'ka dikush respekt ndaj E s'ka Zotit, luft do po të pikesh pret me lidet pas cak, ndaj kë thot tjerëve. Suj pas sofrën. Çka? S'ka luft do të festën, pa bo sherre e Ai, debate, kot pa Krishtlindje lidhje. që po thush ti. Po, Krishtlindjet. po pre? Si i ka lu? Oh! Edhe ti shqitën sa O debate ti, ke pas. Zamran, unë në jetë nuk jam mësu me kësi gjana. Të unë janë shumë të preme Shumë punë. eskadimet. Të unë jam shumë të premet. Unë nuk jam këtu, unë jetën që kështu e kom pas me disiplinë. Se nuk ja bëj tjetrit, edhe kur ma bën dikush, unë nuk kom reagu, nuk flas. Dy herë jam që e kom marrë pjatën të banaku, kom dalë. Se kom mujt mu kap, aty jo me eskalu situata, direkt me zarvzi. Ama di me barë për çka kësha dalë. Nuk muj me nejt unë i heshtun. Jo, unë kërkush që është logjik edhe e shet një veprim të gabushëm. Me maj gojën mshel, jo. Ja. Sidomos të sofra. Çfarë shembulli jepim na të tjerët kur na në sofër, bam bum tavolina dhe tu hongër buk. Daj, daj, publika thot, që këta pa buksat, që këta që s'kanë dinejman. Ja, shu. E të lutem. Këtë bota e mshel gojën kur hanë buk, njerëzit normal, njerëzit në nivel që kanë, njerëzit që janë njerëz. Hajnë ushqimin pa që turiçkën. Çohen, prandaj ka living room, ka vendi ku bisedohet, ka vendi ku hahet, ka vendi ku nuk diskutohet, ka vendi ku pijet kafja, vendit janë caktume. Ti ishte ashtu, do kishin veç një kuzhinë. Atëherë në rregull jemi. Që aty në kuzhinë, ushqimi, debati, zonka, e mirja, e qajtnja, e vajtumja, po ti në sofër, se japim shembull të tjerë. Edhe dihet çka kanë me mendu. Ka për ti sot. Nuk e mbaj në kushte. Nuk më kujtohet. Në dy anë. Po se kush ke nuk e di. Në mu jo. Në dy anë Kuriq. ishte.